Të ndëruar të reqikues, ju përshëndesim dhe jurojmë i rësardhje në minutat e emisionit Horizont. Të... Ashtu si që kemi bërë edhe për gjatë të muaj që të dhe për gjatë gjithë se kohë në fakt në transmitime tona në emisionin Horizont, ne kemi folur për një proces shumë të rëndësishëm i cili ka njësur tashmë në Shqipëri si njëri si i ndërmarë dhe i si përmarë nga autoriteti i medias audiovizive në Shqipëri dhe që uetë procesi i digitalizimit. Në studion ton kemi pasur përfajsues të institucionit e AMAS të cilët kanë folur në lidhje me këtë proces ku ndotet a i fasat të cilat po kalon pse � sot me pra do të flasim për digitalizimin. Kam të najsin të prezentoj për ju Zotin Urim Bajrami, cili është edhe antari i këshillit e ankesave pran amas për shëndetje Zotin Bajrami, këtë najsi të kemi në studia. Për shëndetje, falem njerë për ftesën. Atere, Zotin Urim, për të gjithë të e si që në ndjekin, do donim një informacion që qëfar është procesi i digitalizimit, ku ndodhe taj dhe pse po ndodhë këj proces? Një në dhe të dhe që shkak, edhe si një kërkes e kos. Teknologjia ka patur zhvillime të vrullshme, topakë të në 10 vjetarën e fundit dhe që për të ecur dhe për të përshtatur këtyre zhvillimeve dhe për të ecur dhe me ritmin e kohës, ë doli si nevojë edhe digitalizimi i mediave. Që do thot, e thon më thjesht është kalimi nga transmetimet e aktuale që janë transmetime analoge në transmetime numerike digitale. Sigurisht që për shkak të atyre zhvillimeve që përmenda të vrullshme të teknologjisë, çdo vend ka detyrimet si si do mos Shqipëria që ka detyrime në daje. Evropës, dhe jo vetëm thia si një detyrim, jo vetëm thia si një kërkes e kosë, por edhe për përmbush e një njësa objektiva që janë objektiva politike, ekonomike dhe sociale. Janë objektiva si zhvidimi tregu të brëshëm, konkurenca, ndryshimi a politia, e konkurencës dhe gjitha e të gjitha parametrave të tjerë që lidhen me teknologjin, sidomos me transmitimet audio-vizive. Kalimi nga transmitimet analoge në transmitimet digitale, është një proces që është një proces global që koordinohet dhe drejtohet nga bashkimi në nërkomptarit telekomunikacionit nga institucioni i ITU-s. Si pas një ndarë i rajonale që ka bërë ITU-ja, Shqipria ndodhet në rajonin nëmër një dhe ka përfituar ato frekuenca si kurse dhe gjitha vëndet e tjera të rajonit. Realizimi procesit, sigurisht realizimi procesit të kalimin nga transmitimet analoginato numerike, si kurse e përmonda është dhe pjesë e detyrimeve që ka Shqipëria ndaj bashkëmit Europian dhe të kuadrë të kërkesave që vetë Europa ka nda Shqipëris, por është gjithashtu dhe një kërkes e kos për të përshtatur me gjitha zhvillimit teknologjik dhe për të ofruar qëtëtarve shqiptar një cilësi më të mirë, një uh, cilësi më të mirë në audio, në video, por edhe një cilësi më të mirë në kontentin, pra në, në përmbajtin e programeve që ofrojnë, ofrojnë operatorët televizijet e thënë me fjalë më të thjeshta, shqiptarët do të kenë mundësi të kenë ashtu si gjithë qytetarët Europian, të njëjtat lehtësira që kanë patur qytetarët evropian dhe që i kanë dhe që po i shfrytëzojnë. Po, pra është një le të themi proces i cili do të vinë në dobi të të gjithë atyre që marrin programin, pra të shikuesve dhe do të ketë cilësi do të ketë disa si në... lehtësira për të cilat besoj do të flasin edhe më vonë, por mm -hmm. ajo çfarë duhet të fokusohemi është se ky është një proces i rëndësishëm, nuk është thjesht një proces teknik. Po. Dhe që në çdo rast, në çdo rast qytetarët, qytetarët do të kenë përfitimet e tyre, mm -hmm. sepse do të jenë vetë qytetarët ata që qy janë jo vetëm përfituesit kryesor, por do të jenë dhe ata që do të jenë kritikët e parë në në sa u përket programeve, mm -hmm. profilizimit të programeve, mënyrës se si ata transmetojnë apo dhe e, apo dhe qasjes që do të ketë ndaj këtyre programeve një qasje re mm -hmm. që do të jetë ndaj këtyre programeve për kategoritë veçanta të shikuesve. Po, e drejt. Ndërkohë që prej muajt prill të këti viti, ka njësur një fushat të sensibilizimi për thuaj se në të gjithë mediat për të dhe informacion se qëfar është procesi digitalizimi dhe në fakt ku konsiston kjo fushat, pasi spotet televizive si në radio e ashtu edhe në televizione, kemi ndjekur në lidhje me procesin e digitalizimi. Ndarmi pak të këtë fushata që kanë dërmar ama? Fushata është konceptuar në një mënyrë të tjilë që të shkoj sa më pranë qytetarit. Mundë përmonë në disa disa tapa të kësaj fushate që në që më 11 prit të këtij viti shapur kjo fushat ndërgjësimi apo sensibilizimi le të themi. Dhe kemi nga ana tjetër kemi dhe i call center që funksionon në mënyrë e, e, të vazhdueshme. Të vazhdueshme ta. nga mëngjesi deri në natën e vona të, domosdta nga ora 21 e mëmjes, një numër i afishuar i cili është pa pagesë dhe u nxitë citëtorët, të cilët kanë qoftë dhe shqetësimin e vogul, kanë pyetjen më të thjeshtë për të drejtuar të kjo call center, i nëzisë sepse sa do që ne përpikim të shpjegojmë, ekspertët janë ata që japin përgjigjen e duhur, përgjigjen e sakt për çdo shqetësim që kanë qytetarët. Ë, kjo është e dyta, pra një call center i hapur mm -hmm. dhe që funksionon në mënyrë të pandërprerë ku uh, qytetarët i drejtohen. Ëh. Mm -hmm. Qofshin edhe për pyetjet apo shqetësimin më të thjeshta që ata kanë. Nëse unë do isha në rolin e çuhetaj, sigurisht do të një, një, një pyetje kryesore okay. që do të kisha do të ishte pikërisht dekoderi, sepse flitet shumë për dekoderat. Okay. Ka patur që ende është në fuqi një protokoll evropian lidhur me prodhimin e televizorëve, pra ata pa të televiziv. Çfarë mm. ndodh? Ky protokoll përcaktonte të të që gjithë televiz, aparatet televizive të prodhuar pas vitit 2006 duhet ta kenë të përfshirë brenda pra trupit të televizorëve dekoderën për katës, pra duhet ta kenë të inkorporuar. Mirpo jo do aparat televizore i produar pas vitit 2006 e ka këtë. Dhe kjo është një, një pyetje që e, gjithë kush, qdo gjojtar që shkon për të bler një aparat televizif, ose që e ka në shtëpi, ose shkon për të bler, do të pyrës i minimumi i cili të vitë prodhimi është. Dhe dyta është që do të pyrës nëse ka një dekoder të përfshirë brënë në trupit të televizorit apo jo. Mm -hmm. Dhe që farë ndodhë? Munde që shqicit mos e ketë, ose njësia shqicit mos ketë informacionin e dur, atër ne ofrojmë përmes ekspertizës që ekspertëve, specialistëve që janë tek ë dhe çamë përgjigje përmes call centerit, ne ju jo ofrojmë çdo qytetari pikërisht përgjigjen e duhur për këtë. Për... Pra ne thashë nxis çdo qytetar që qoftë edhe me qoftë që ka shqetësim në vogël, pyetjen më të thjeshtë të drejtohet tek ky call center. Kjo është e dyta dhe e treta do të thosha që vetë institucioni i autoritetit mediave audiovizive ka filluar takimet informuese, takimet konsultuese, jo vetëm thjesht me operatorët televiziv, operatorët vendor televiziv, por edhe me grupe të tjera interesi. Për të shpjeguar uh, të gjitha halkat, etapat dhe ecurin e këtij procesi që konsiderohet një proces shumë i rëndësishëm, jo vetëm për mediat audiovizive, por edhe për ë uh, për Shqipërinë për Shqiprin. Nërko, zëtë i urim, tja kujtëm edhe dhe të reshikuesve numërën e telefonit call center, ku mund të interesojnë dhe mund të telefonojnë në të është papagez 044-410-245, ju mund të ashikoni të afishuar edhe në ekranin tonë të nëruar të reshikues, që në këtë moment mund të telefononi pikërisht në zyrat e amas atje tje kundodet pra edhe qëndra e call centerit për të komunikuar me njërzit përgjegjës që mund të japin edhe shpegimet e nevojshme në lidhje me procesin e digitalizimit. Zotë urim, unë ju fanë për gjithë tham për të leshikuesi tanë, që po në ndjekin në këtë moment, argumente për procesin e digitalizimit në si të kishëm në studia. Falem nërë dhe juve dhe shpesoj që të kemi qenë të qartë, do të vazhdojtë këm gullë për të nëzitur që e ta që të telefonojnë ose të dërgojnë qofte dhe në e-mailin zyrtar të amës, të dërgojnë pyetjet që ata i shqetsojnë. Në mënyrë që e procesit digitalizimit të gjeja ta të përgatitur të pakten për pra ato pjesë që u takon atyre. Falim derit. Falim derit juve. Të ndëruar të në shikues, ne kemi mëritur në fund të emisionit të parë në lidhe me procesin e digitalizimit ku ishte iftuar Zoti Uri Mbajrami, antari këshu të ankesave pra autoritetit të medjave audiovizive në Shqipri. Falim derit që në ndoqë, ta kimi radhës është mërëmjene nesër me minuta kofshë.